Gramoz Ruçi nga Fieri ka komentuar situatën e KLD-s. Sipas tij, parlamenti ka procedurën e tij, rregulloren e tij dhe gjithçka është në zbatim të kushtetutës e në zbatim të ligjit për KLD-n. Gjithashtu Ruçi ka shtuar se elektorati shqiptar nuk i ka votuar deputetët të bëjnë se hirë në kuvend, por të reflektojnë për drejtsinë dhe zbatueshmërinë e ligjit dhe kushtetutës. Deputeti dhe kreu i grupit parlamentar të Partisë Socialiste ka qenë i pranishëm në aktivitetin, kushtuar formimit të brigadës së Semanit në Fier.